Fshati Voditsë Ersek banohet vetëm nga të moshuarit, pasi të rinjtë janë larguar jashtë. Sot në shkollën e Voditsës ndodhet vetëm një nxënës, duke reflektuar kështu shpopullimin. Ikën emigrant, kanë shtëpitë këtu, kanë ardhur tani po i rregullojnë, edhe kanë shpresa që të vinë këtu kur dalin pension. Po s'ka të rinj, kush do lind këtu? Prishtë, një nxënës është tani vetëm. Po kishte tërë të rinj ishin këtu. Tërë të rinjtë ishin në fshat, fshati Gumzinte, kishim shkollë 8 vjeçare, se ç'kemi, pra, ata e shikojmë në dritë syrë, një fëmije, që këpëtë. Të moshuar, jemi një të moshuarit, sa jemi një mund të jemi një 20 veta, bëhemi, jasë bëhemi, shumë janë të moshuar. Një nga shqetësimet kryesore të banorëve është gjendja e rrugëve, të cilat nuk kanë pasur investime të mjaftueshme për asfaltim, vetëm rehabilitim sporadik me çakull. Si problem kemi rrugën? Rruga duhet patjetër, sepse ne jemi një fshat me tradita, ne jemi një fshat që kemi kontribuar shumë. Gjitha makinat e vogla nuk vijnë dot. Voditsa e Ersekës njihet si një nga fshatrat që ka mbështetur luftën nacionale shërimtare dhe ndryshe njihet si Moska e vogël për rolin gjatë kohës së luftës.